Mos të guxoj kush të prek Robert Ndrenikën. Aktori madh, bujar asnjëriu, nuk ka kursyer akuzat, tonet e ashpra dhe shpërthimet ndaj vendimit të qeverisë për prishjen e teatrit kombëtar. I ftuar në një emision televiziv, asnjëriu ka thënë se shpërthimi nuk ishte spontan, por i akumuluar prej një kohe të gjatë. Unë nuk bëra kalkulime, mendimesh dhe fjalësh, nuk vajta në shtëpi mora lapsin të shkruaj këtë apo atë. Ato ishin fjalët që mua më ishin akumuluar sepse ne nuk jemi njerëz që ham bukë dhe flem gjumë. Bujar Asnjëriu nuk u ngrit për teatrin e nënës dhe të babait të tij. Teatri është i të gjithëve. Unë kam folur me kohë nëpër gazeta. Nëse kryeministri mua më thotë do bashkëqeverisim, unë i falem atij dhe i them plaga ime është kjo. Do ta bësh apo jo? Ku ishte kjo ministre 5 vjet? Flinte gjumë kjo? Ka thënë Asnjëriu. Aktori më tej shtoi se këtë nisme mori pas deklaratës së aktorit Robert Ndrenika dhe shokëve të tij, të cilët kanë humbur jetën ende pa dalë në pension. Unë e mora nismën sepse kur më tronditet Robert Ndrenika, unë nuk pyes për njeri. Unë kam parë shokët e mi të vdesin pa dalë në pension. Unë nuk pyes për njeri. Kjo është tragjedia dhe kësaj ata duhet i përgjigjen. Ne s'kemi kërkuar vilë, por të bëhet e jetueshme. Ne s'mund të rim edhe në kasolle edhe me çadër. Miqtë e mi, teatri është i juaj, i shqiptarve, ka thënë aktori Bujar Asnjëriu.